Në Shqipëri mbizotëron kultura e pandëshkueshmërisë. Kjo është gjetja kryesore e organizatës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut Amnesty International në raportin e saj të fundit që lidhet me Shqipërinë. Organizata nxori raportin vjetor mbi gjendjen e të drejtave të njeriut në botë, ku analizon 160 vende ndër të cilat edhe vendin tonë. Në raportin e saj Amnesty International përmend faktin që ish drejtori i policisë së shtetit Hysni Burgaj dhe Zvenci Tiagron Kuliçaj nuk zbatuan urdhër arrestet për vrasjen e 4 protestuesve në janar 2011. Një tjetër problem që nënvizon organizata është gjendja e komuniteteve rome dhe egjiptiane në Shqipëri, sidomos sa i përket strehimit të tyre. Raporti përmend gjendjen e vështirë ekonomike që ka shtyrë mijëra shqiptar gjatë vitit të kaluar të kërkojnë strehim në Evropën perëndimore. Po ashtu ceket situata në burgje dhe paraburgime, ku të burgosurit dhe të ndaluarit keq trajtohen dhe mbahen në kushte të papërshtatshme. Pavarësia e medias sipas raportit kompromentohet nga vetcensura, presioni i qeverisë mbi mediat dhe kërcënime ndaj gazetarëve. Raporti përmend edhe gazetaren e Gazetës Shqiptare Aurora Koromani, e cila u morë në mbrojtje në qershor të vitit të kaluar nga policia pas marrjes së kërcënimeve nga grupi islamik ISIS. Amnesty International nxjerr çdo vit një raport mbi respektimin e të drejtave të njeriut në botë. Në raportin e sivitshëm, organizata thekson se shumë nga të drejtat e njeriut janë aktualisht në kërcënimin e masave të ashpra për hir të sigurisë kombëtare apo nën presionin e interesave afatshkurtra kombëtare. Kjo prirje, thekson Amnesty International, po vënë në rrezik përparimet e bëra në botë gjatë 70 viteve të fundit.